Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj zhvilloi një bisedë telefonike me presidentin e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, ku dënoi ashpër aktin terrorist me lëndë eksplozive mbi kanalin Iber Lepenic, mandat të së cilit synohej shkatërimi i infrastrukturës kritike të Kosovës dhe cenohej siguria kombëtare e këtij shteti. Sipas njoftimit të presidencës, Begaj në bisedën telefonike me Vjosa Osmanin mbështeti fuqishëm të gjitha përpjekjet e Republikës së Kosovës për përballimin e situatës dhe hetimin e ndeshkimin e plot të këtij akti sabotues dhe terrorist. Ndërsa kryeparlamentarja Elisa Spiropali e cilësoi sulmin një akt terrorist, ajo shprehu mbështetjen e saj ndaj institucioneve të Kosovës për kthimin në normalitet dhe garantimin e qetësisë e sigurisë për qytetarët e Kosovës dhe të gjithë rajonit. Lidhur me sulmin, ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama përmes platformës X. Ai e konsideroi sulmin një krim të rënd i cili cënon jetën e qytetarëve të Kosovës. Akti i sabotazhit mbi infrastrukturën kritike të furnizimit me ujë në kanalin e Iber Lepencit është një krim i rënd, i cili cënon jetën e qytetarëve të Kosovës dhe godet procesin e normalizimit të marrëdhënieve në rajonin tonë, ku të gjitha shtetet janë të përfshira në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. Kjo goditje kriminale duhet zbardhur e ndëshkuar sa më parë me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar. Matej, kryeministri Rama tha se sulmi godet procesin e normalizimit të marrëdhënieve në rajon. Ndërkohë, Bashkimi Evropian duhet të heqë menjëherë sanksionet e mbetura ndaj Kosovës dhe të riangazhojë në një format të ri dialogu për normalizim mes Kosovës dhe Serbisë. Formati ekzistues ka dështuar të prodhojë rezultatet e dëshiruara dhe është koha që çështjet e dialogut të kalojnë përmes marrëdhënieve bilaterale të Bashkimit Evropian me Kosovën apo Serbinë, si dy shtete njësoj të pavarura për njëra tjetrës, ku fati evropian i secilit shtet s'mund të varet nga dëshirat e mosdëshirat e shtetit tjetër, ashtu sikundër fati evropian i krejt rajonit s'mund të varet nga mosnjohja e Kosovës nga Serbia apo pesë shtete anëtare të Bashkimit Evropian. Sulmi u cilësua akt terrorist nga autoritetet e Kosovës, ndërsa u dënua edhe nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian.